Trump është i zgjuar me ndihmohet shumë nga Elon Musk dhe është interesante për ta parë mbas zgjedhjeve do të ketë ndikim realisht Musk i cili po merr pjesë aktive në fushat ka dhënë 75 milion dollar ndërkohë për Kamala Harris është Kuban një tjetër miliarder por që nuk e ka forcën e Elon Muskut mund ta ndihmoj apo mund ta dëmtoj nuk e dim Trump është i vetë njëri që e ka lejuar të marrë këtë rol, është Elon Musk. Trump nuk lejon asnjën në skenë, skena është e tij. E kuptoj. Për të ndalur edhe tek një tjetër pyetje, e cila lidhet